sonte minutat muzikore i kemi rezervuar për një muzikant, për një këngëtar shumë special. Ai vjen posaçërisht nga Kosova, për ju Shpat Deda. Rita es vet në ftyrën e saj, por të shkurta po i mban. Floku i shturon gjoksin e saj, strukon qafën e saj, era malin ban. Hana e humbon belin e saj, zan malin gjall. Se pata nis me harun, kam të gzushme me shkru. Me
jam tu i kënduar.